Kjo është një hartë e vitit 1870, e cila tregon rajonin e Tomorit, siç shkruhet në pjesën më të poshtme të saj. Në qendër, bie në sy një rrugë e cila lidh Beratin me zonat jugore të Shqipërisë. I njëjti aks shfaqet edhe në këtë hartë gjermane të vitit 1905. E këto nuk janë dokumentat e vetme që ruajnë dëshmitë e këtij boshti kaq të rëndësishëm, të paktën deri në mes vitet 60. Ka shumë të dhëna të tjera që dëshmojnë ekzistencën e tij të mëhershme, që në kohë fort të errta, e jo vetëm kaq. E njëjta rrugë shekullore ekziston edhe sot. Ajo ruan jo thjesht historinë, por edhe të fshehtat e një zone tërsisht të harruar. Të njëjtën që përshkonin dikur karvanët e ushtritë të shumta, do të ndjekim edhe ne, për të zbuluar e treguar çfarë qëndro pasaj. Brenda mureve të kalasë së Beratit nuk është ndalur kurrë, të paktën që para periudhës së bronzit e deri më sot gjithçka është e njëjtë, me banorët që vazhdojnë të ruajnë traditën e shekujve ashtu si të parët e tyre. Natyrshëm qytete të tilla funksiononin në bazë të rrugëve të rëndësishme tregtare ushtarake, ndaj Jomkot Berati është konsideruar gjithmonë një nyje që lidhte me Durrësin, Vlorën, Voskopojën apo shumë më larg me Selanikun, Konstantinopolën, e po kështu përmes aksit që ne po ndjekim me Janinën, sot të mbetur në Greqi. Është thuaj se e njëjta udh që edhe sot si dikur dredhon në zemër të asaj që njihet si treva e Tërpanit. Po, këtu puna të e përmeti, që rrugë ka qenë. A shua, autobus dhe linjës të me në tëra komplet, li rrishin tëra fshatrat. Tu me këtë rrugë. Pase pas e filloj balë që pas e tu be asfaltit në edhe unë ndryshua më këtë. Edhe së është vendor fare këtu ja. Austriako ka qëtë balkon i Beratit, Drobonikun. Au, shu ka qëtë Austriako? Adi, balkon i Beratit. Me që dhe në akord të dhe u ta lema të histori, jashtë apës është balkon. Te jashtë rrugë e vdekur, dheri tani, kjo punë. Vetëm shpunon dhe një autobus që vinde dherin bus, që i qonë dhe jo arsimtar dhe një herë tjetën, pas e herë në Terpa, në Rehovë, që a ishin këto, dhe vazhdojnë akoma një autobus që i qonë arsimtar. Ka shumë ulli, qeshi edhe vresht, tani ka në që kumla, në që darda, që që i thonë, ka nga këto të tera, po ulli ka shumë, vreshtari ka shumë, u qeshi, plus Beratin që e furnizojmë, po furnizojmë edhe rrethet e tjera. I ngritur vetëm 5 kilometra nga Berati, Droboniku është konsideruar gjithmonë fshati i qershive, me një pamje të mrekullueshme e një sër gjurmësh të tjera që shpesh kanë mbetur të fjetura. U ka 700 ca banor. Ka godjaka, po shumë i vjetër. Shumë i vjetër. Ky ka qenë fshat që ka pasur mbi 300 familje. Edhe kanë dominuar me fjalë këtu, ka qenë krishterë, kau, taniku, nuk... Dhe e vështirë se këtu poshtë janë shpitë vjetër që kanë qenë të këtyre, po janë prishur dhe s'ka me krishterë. Ashtë shumë fshat i lashtë, i vjetër është. Droboniku shfaqet në dokumenta zyrtare të paktën që prej vitit 1431, në regjistrin e njohur të plotësuar në atko nga Osmanët, ku kishte 20 shtëpi. Dikur, familjet e krishtera ishin në numër të konsiderueshëm, ndërsa sot nuk ka më të tilla. Megjithatë fshati
pavarësisht largimeve të vazhdueshme, i rezistoi braktisjes së plot. Në vitet 50, trupa shqiptaro-sovjetike xhiroi në këtë fshat pjesë të filmit Skënderbeu. Por kjo nuk është e vetmja lidhje që kjo qendër ka me heroin kombëtar. Përkundrazi, këtu ruhen grimca të një historie mjaft të diskutuar, por e cila nuk mund të nashkalohet. Në pjesën e mbrapme të shkollës, ngrihet kisha e vjetër e Shënmitrit, e cila pas vitit 1967, shërbeu si një depo për kooperativën. Bërthama e pare kishës, mendohet se është ngritur në shekullin e 15, ndoshta edhe më herët. Megjithatë, duket se emrin më të madh e ka marrë prej kove kur në këto zona zotër ishin muzakajt. Kjo Demba Badeni, din kone Skënderbeu. Kjo t'i që berë me ko, për neve, t'i që regullam me ko. Si u prish atere, u be magazi pleu. Filmi së nërbeu t'u është berë, sa për deni. A, këtu ka qenë një lisi madhë, kur i thonë. Këtu e, ka qenë një lisi madhë. E dhe, vinin në Tirana. Këtu, të gjë kisha jo, në Tirana. Anin drekën këtu. Por ka banor që besojnë se pjesët e filmit të xhiruara këtu nuk janë një rastësi. Sipas tyre në këtë vend, vërtet është mbajtur një dasëm e kastriotëve. A është kjo thjesht një legjend, apo historia ka bazat e saj? Kjo është e vështirë për të thënë, aq më tepër kur gjithçka përzihet me smiteve, gojdhanave, e filmit artistik të shfaqur në vitin 1953. Për fat të keq, autoritetet gjithmonë kanë anashkaluar këtë historik kaq të vyer, që nuk mund të jetë bosht, e ndoshta lidhet me njërën prej motrave të Skënderbeut. Enigma mbetet, ndërkohë që Droboniku, shpatullat e cilit mbrojnë nga kalaja e Goricës, gjithkund fakton historinë e lashtë të tij. Në këto anë kaloi edhe kronikani apo udhëtari osman Evlia Çelebi. Për shkrimet e tij janë deri diku të detajuara për disa ndër fshatrat që ai mundi të prekte nga pranë. Ato flasin apo dëshmojnë për një popullsi të konsiderueshme të tyre, por jo vetëm. Si e gjeti Evlia Çelebi këtë zonë në shekullin e 17? Prej këtej, u kthyem përsëri në Zhiton dhe pastaj zbritëm nga ana veriore për të mbërritur pas një ore në Drobonik. Ky është një fshat prej gati 150 shtëpish, plot me pjergulla, tamam si kopshti i Remit, por që ishte i banuar nga njerëz jo besimtar. Prej këtej poshtë në Lugin, të shfaqet përpara syve qyteti Beratit. Unë kam lexuar këtë librin e Evlia Çelebis. Edhe aty ka bërë përshtypje, bile unë kam shkuar një libër për Trevatar, për një dhe kam situar ata si autorit ka folë për atë zonë, edhe aje ngre këtë si një zonë mikprice. Bile aje thotë që në zonët e tjera u jam përpjekur e të më vjetin e të më vrisin, por nësë atje një gjeta stare, gjeta mikprike, shumë të mirë në zonën e tarë, për një. Çelebi dukshëm kam betur i mahnitur nga zhvillimi jo thjeshti Drobonikut, por edhe Zhitomit, që e cilëson një fshat të begat me vreshta dhe kopshtet të mbjela. Dikur, kalonin karvanët, sot makinat e larta duhet të shkunden mirë për të vijuar në bardhej e mëtej. Janë 5 makinat si që kemi pari, e këto janë shkatërore. Bli makina vit për vit. Ja vit e mora këte unë, si që është bërë. Rëdhim kemi, Uli, Qershi dhe Rush. Për shak të rrugës nuk vjen trektarit të marin. Ose do vinë, do i majnë, hajtë sa do e. Se në s'kejmë mundësit të qojmë. Këtu kam betur pak. Kam betur mosha ime edhe më lartë. Se të rinë ka një në kurbet. Gjene me rrugën, skandaloze dhe fare. U i thë skandaloze, edhe tanku një ngele në do zingjirat rrugëve. Se makina jo, ja dhije vajta bera amortizator dhe mbrasën. Të qoja të ustaj ku e qoja, ku qoja makinë. 300 mijë lekë kam bërë dhije unë. Makina ka një muaj që kam blerë, e prurë në Gjermania. Bëna muajt, këtu prisha, atë kësë prisha. Edhe më ironike duken këto tabela qarkullimi, si kjo në afërsi të fshatit Zhiton, ku kërkohet respektimi i vijave të bardha.
sa i takon fshatit Zhitom, që Çelebi e përmend për bukurinë që ofronte, nëse do të kalonte sërish sot, vështirë se do të shkruante të njëjtat radhë. Zhitomi është në një gjendje katastrofike. Arsyeja e vetme dhe kryesore është rruga. Ndjem keq se si ka qenë dikur dhe se si është sot. Ju e shikoni vetë se si është. Nuk ka njëri që të ndjetë mirë kur këto rrugë, me sa kemi parë edhe në Europë, nuk ekzistojnë fare. Qershin, Rush, Ullinj, qa s'ka fshati jonë për çfarë? Pali ku vjen atje, i thonë 15 km rruga është e gjitha e shkëta. 15 km sigur edhe me krati që bëja lesh, që kanë dhe me kongestionat apo bëja kaq vjetë ato parat që janë në gjove kongestion, që bëja përshëtrimin dhe shëtëra qinë të rruga. Masivisht të regohet si kur kjo rrugë është ndërtuar gjatë periudhës së Austro-Ungarezve, Italianve e me radhë. Por a është vërtet kështu? Çfarë thonë dokumentat dhe të dhënat historike? Kjo është mënyra më e mirë për të hedhur poshtë një mit të rrem, sepse kjo rrugë është padyshim shumë më e hershme. Të gjitha hartat e vjetra flasin për ekzistencën e kësaj rruge, shumë më hershëm se sa pushtimi austro-ungarez apo edhe ai italian. Sigurisht, ndërhyrjet në infrastrukturë të të dyja këtyre ushtrive janë të njohura, por kjo s'do thotë se ky aks është ndërtuar krejtësisht nga e para prej tyre. Nëse do të ishte kështu, atëherë ai nuk do të mund të shfaqej në këtë hartë që daton plot 44 vite para fillimit të luftës së parë botërore. Rruga më e vjetër që ekziston në hartë, që lidhet jugut e Shqipërisë. Asë nëse dimë. Asë ne nuk e dimë fare. Sepse, edhe njëzë dhe kjo rrugë, të thashe njëzë ju larguar. Mjaft interesante janë të dhënat që sjellin nga fshatrat më të njohur të kësaj krahine, Vokopola, ku përveç se janë gjetur objekte të ndryshme arkeologjike, ndodhen edhe rënojët e kalasë së restauruar në periudhën e Ali Pashë të Pelenës, por që qartësisht i ka fillesat që në kohët më të lashta, zhvillimi apo fati më tejshëm i këtij fshati, që dikur kishte përmasat e një qytetë, mund të dallohet nga kushdo përmes këtyre shifrave. Instituti Arkeologjik në vitin 1976, gjatë hulumtimeve të kryera në këtë krahin, vesh të tjerash, qartëson përmes arkeologut Shuaib Mane rrugët lidhëse më të rëndësishme të Vokopolës. Kjo ure hishme, që ngrihet pa vajtur në këtë fshat, përbën një ndër elementët më të dukshëm të udhës së karvanëve, nga Berati në Zhitom, Tërpan, Paraspoar, e me radhë deri në Çorovod. Ndërkohë në këtë kala, siç dëshmohet në këtë dokumentim shkencor, kryqëzohej edhe rruga tjetër që vinte nga Janina, duke kaluar përmes Përmetit, Ballabanit e zonave të tjera të rëndësishme për kohën. Në treve tepen, përfshije do më nështë në ndërmjet malit të morit dhe malit Shpiragur për balë. Ka dy rrugë kryesore, rrugën Berat Përmet dhe Berat Skapar. Ka dy luminj, të banë lumin e Osum dhe lumin e Plasnikut. Të banë, ka këto, ka e destika. Dhe për kufizon me katër rrëdhe tjera, kufizon. Kuvizon me Skraparin, me Tepelena, me Përmetit, me Malakasën dhe këtemi Berabin. Treva e Tërpanit përbëhet nga 21 fshatra të shpërndarë një hapësirë të gjërë, dukshëm të përkëdhelur nga natyra. Për ata që nuk e din, krajina e Ballollit ka shumë kështjella dhe vendbanime të periudhave të ndryshme. Ky është një tjetër tregues se rruga që po përshkojmë lidhet padyshim me to. Edhe pse këtu nuk janë kryer asnjëherë ulumtime apo gërmime arkeologjike, banorët kanë mundur të dokumentojnë
e të mbledhin gjithçka. Vetë shkallasë së Vogopolës janë edhe ato të paraspuarit, plashnikut, vojakut e meradh. Të gjitha i përgjigjen periudhave të ndryshme ndërtimore, dhe po të gjitha mbeten deri tiku të mistershme, sa ko hulumtimet në to kanë qënë thuajse inekzistente. Është e kuptueshme që të gjitha këto qendra degëzoheshin përmes udhëve të karvanëve, ku siç nënvizonte edhe botimi i Institutit Arkeologjik, një ndër stacionet ishte Tërpani, e po kështu fshati Tozhar, të cilin e vizitoi në fillim vitet 1800 edhe diplomati britanik William Martin Leake. Pjesa tjetër e rrugës son kalonte në përfaqet e pjerta të një vargu kodrash, që në më të shumtën e rasteve ishte shtruar me kaldrëm. Hani Tozharit, i cili është ndërtuar në një hapësirë të ngushtë në fund të kodrave të zhveshura, tani vonë është rindërtuar nga Ibrahim Pashaj. Ka pasur dy hane. Dy hane kanë qenë, edhe ishin dhe murisje deri vonë, pasaj kone kooperativë sa to përdorën për të ndërtuar magazina. Edhe ka qenë dy, sepse thashë ajo ishte rruga e cila transesonte nga Berat e shkonte në Janin. Kanë dhe shkonë i karvanët. Nga Tepelena në Berat, ka udhëtuar në 1815-ën një tjetër britanik i famshëm, Thomas Smart Hughes. Po kështu, element përshkrimesh ka dhënë edhe Henry Tozer, gjeograf britanik, që shkeli plashnikun, zhapokikën, glavën e meradh. Pietro Chiara, në 1879-ën, përshkruan se udhëtoi drejt qytetit përmes itinerarit Janin, Gjirokastër, Tepelen, Berat, për të vjuar mëtej drejt Elbasanit. Fakti që këta udhëtar, diplomate e shumë studiues të tjerë, kanë shkelur këtejmi, tregon rëndësin që ka patur kjo rrugë që për para mbëritjes e Austro-Ungarezve dhe Italianve. Po ajo ishte rruga kryesore, sepse edhe rruga deri vonë, rruga gjithë jugu në të rrugë komunikonte. Saranda, Gjirokastra, Përmeti, Tepelena, që vëmë lidhës me Tiran në të rrugë, si me dhe për ajo rrugë përdoresh. Në veprën e tij të plotë e shumë profesionale, të huajt për Shqipërinë dhe shqiptarët, autori Piero Tasse rendit mjaft të dhëna që zbulojnë realitetin e dikushëm të këtyre zonave përmes figurave të ndryshme. Është e kuptueshme që gjurma e dikurshme nuk mund të jetë gjithkund e njëjtë, por përshkrimi që këta autori bëjnë fshatrave që ne po kalojmë dëshmon afërsinë dhe lidhjen që kishin midis tyre, siç ndodhte edhe me Tërpanin. Fshat i vjetër me histori të shumë të mirë në administrimin e shtetit që në shpallën e pavarësisë kemi pasur njerëz përfaqësues, dhe fshat i pasur ekonomikisht. Flasim që nga vitet 12 e parë, fshati ka qenë me vila dy kaçe dhe njerëzit që nga gjyshi im edhe stërgjyshi bënin tregti që në Janin dhe në Selanik, duke përdorur sigurisht rrugën nacionale. Në 1914, në krahinën e Tërpanit, u derdhën andartët grek, ku u shpartaluan keqasi nga qetat e vendit. Po kështu, u pritën në këto anë edhe trupat italiane në vitin 1921. Pak thuhet fakti, se këtu u duk edhe vetë Duçia, si shtregojnë këto fotografi. A i kontrolloi jo vetëm regjimentin Lupi di Toskana, apo divizionin Legnano, por mori pjesë edhe në një mesh fetare të oficerve në Dhëmblan, pranë Tepelenës. Po kështu, këtejmi kaluan në 1924-ën edhe trupat gjermane, kur shumë shtëpit e zonës janë shkrumbuar plotësisht. Tërpani u rrit më shumë gjatë periudhës së komunizmit, çka është lehtësisht e dallueshme edhe nga godinat sot të boshatisura. Kjo është bukuria që vret. Këtu sigurisht është mirë se shqetësi e kështu, por për të pirë një kafe me intelektualët edhe për të vazhduar jetën normale du të bëjmë 25 km rrugë për shkuar në Berat, sa të kemi pjesë më të afër. Tani sa po nisem kam ngelur në rrugë me
mjetin tim edhe jam gjithë graso për shkak të rrugës. Gropa gjithandej, rrugë nacionale është gjuna që të ngellet në këtë gjendje, harxhon miliona lekë në fund viti që i dhe në fund viti për mirëmbajtje, sikur ato rrugë të shnedhur për asfalt, besoj se do ishte shtruar 10 km, po për ne ishte shumë, po jo tjetë gjitha në këtë gjendje si që edhe ju e shikoni. Sot në Tërpan ka më shumë gërmadha se banorë. Institucionet që ngriheshin dikur këtu janë një kujtimi së shkuar dhe njerëzit duan vetëm të largohen. Për ata që nuk e kanë njohur më parë Tërpanin, mund të duket e pabesueshme, sepse padyshim ky vend është sot një hije vetvetes. Nuk ka qenë komplet qendrë, ka qenë sistemin, me atë sistem ka qenë kooperativ, ka qenë punonin nga dentist, nga spital, nga të gjitha shkollat, ishin gjithë, ishte edhe shkolle mesme. Nga që popull ishte i pa ikur, ishte edhe shkolle mesme, dhe të gjitha klasat ka qenë me klasa paralele, me na dy klasa, aq popull kishe. Kurse sot Tërpan është ka ndanicu në 25-30 familje, vetëm si Tërpan. Sa ka patur në atë kohë, fëmi? Kjo pjesë e Tërpan që mullojnë si kërë plak, ka qenë të pak të 150 familje. 150-180 familje. Kurse sot ja ka ndanicu në 25 familje. Sa më thellë të hysh në këtë zonë, me zberatit e Tepelenës, aq më shumë bota duket sikur largohet. Vetmia, braktisja dhe pamundësia ekonomike shfaqen në formën e tyre më të drejtë për drejtë. Dikur në këto zona kanë dalë dy firmëtar pavarësie, Ferit Vokopola dhe Bab Dut Karbunara, i cili ka lindur në lagjen Kala në Berat, por gjyshiti ishte nga fshati Tozhar i kësaj krahine. Këtu jemi në lajën Selenis, fshati Çorrogjaf. Unë kam lindur dhe jam rritur këtu. Dhe këtu mbrapa krave të mi është shtëpia ime që e shikon si është bërë gërmadhë. Kjo ndodh për arsye të gjithë e shikon si janë bërë, kanë hikur të gjithë për një arsye të vetme, vetëm nga rruga. Rruga i shkatroi gjitha këto familje që i kanë arritur në këtë gjendje. Kalova ndaj nga mbrapa dhe ju nuk më pat dhe unë vajta qava. Më ran lot për arsye se e kam bërë me djesh, e kam bërë me gjak. Të moshuarit e kësaj zone në Kora thoshin që kjo rrugë ka qenë një boshti i jugut, e quanin, dhe unë mbaj mend se dhe unë jam goxha i rritur, mbaj mend që këtu kalonin shumë makina. Në vitin 1834 në Berat shpërtheu një kryengritje e madhe anti-osmane dhe banorët e qytetit në mbështetje thërritën Tafil Buzin, një ndër kapedanët më të njohur të kohës. Sipas dokumentave, ai erdhi nga fshati i tij në një kohë të shkurtër, duke arritur të mbledh më se 10.000 vullnetar. Tafil Buzi ndoqi pikërisht këtë udh, pjesë të cilës është edhe fshati i tij, Buzi Tepelenës. Një pjesë e luftëtarve ishin nga këto fshatra: Glava, Rehova, Çorrogjafa, Tërpani, Zhitomi, Droponiku, e pa diskutim Berati. Sa do të duket e pabesueshme, të gjitha këto lëvizje që në kohë të lashta e deri në kryengritjet e mëdha janë zhvilluar përmes kësaj rruge, ku fshatrat e sotëm duken si të bombarduar gjatë një lufte. Janë largu, na e keqa, s'ka, këtu ka qenë mirë më para, se ishe gjithë populli këtu. Mirë ishe me familje, me punë, me qysë më dhe mësë të më për fshatin. Fshati kam vetë shkret në shikë. Me së shumë njëri me si. Shkret fare, si që shini vetë. Ka një këtë gjithë banorët. Në anë e rrugës ka një këtë gjithë. Tu ka qenë 18 shpi. Një 20 aty më poshtë. 50 më tujte. Një 50 këtë i fshati tjetër.
Të gjithë njerëzit kanë ikur për shkak të rrugës. Se s'ka vendosur fare shteti. Siç e shihni vetë, s'ke pse rri këtu. Të rrish me ujër, jo me njerëz. Sot ku vdes, ku mbaron? Çalet këtu, ku do vesh? Çata thua, ma më ke nuk kati. Nuk kam më keq. Ti ku ku vjen çdo gjë na fëmijët, na njerëzit. Sot s'nifen me këto gjëra. Asgjë nuk ndryshon më tej, edhe në Rehov, fshatin ku godinat e dikushme imponuese janë gjynjëzuar keqësi. Shtëpit duken të fsheura, ndërsa banorët janë të pakët, aqsa është e vështirë të gjesh prej tyre në rrugicat e shumta. Kjo fotografi përket vitit 1921, pikërisht këtu në malin e Rehovës. Gjurma e rrugës është e dukshme, është e njëjtë me atë të sotme, me ndryshimin se zona duket sikur është rikthyer në mesjet, kur ndoshta kthehemi, kalonin karvanët anzhuin e bizantin. Fshati ja siç e shikoni dhe juve, duhet rruga, duhet shkolla, u ka mbetur pa nxënës. S'kemi çfarë bëjmë, do mundojmë të ikim edhe në gjithë. Tani po të ishte rruga, po të ishin këto ja s'ma mendja se do lëvizte njëri. Kemi toka të mbjella me ullinj. Po ti praktikis me vash avash, s'kemi çfarë. Për të vajtë në Berat, ne duham me linë e adobuzit, duham 3 orë. 4.000 lek bileta. Po është 4.000 lek lartë. Edhe të me zi punoj, me zi halosemi, me zi kullandim. Ne që jemi këtu, duham që ta mirëmbajmë fshatin, zonën, Shqipërinë. Po në kone për anërrisë, lidhë që Beratin e Janinën. Edhe ka qenë kjo rrugë shumë e vjetër shumë që edhe që lidhës e zonë e jugut. Te Pelena, Primeti, Merat, këto zonat teja. Kjo është shkolla e dikurshme e Rehovës, ku mblidheshin fëmijët e disa fshatrave të zonës. Sot, siç mund të dallohet, në këtë godinë nuk ka më të tillë. Braktisja është masive, dhe kjo shkollë është ndoshta simboli më i dhimbshëm i saj. Zërat e fëmijëve janë zëvendësuar nga heshtja. Kjo shkolla Rehovës tu, sa fëmijë mblidhte dhe nga vinë? Këta Çorogjat, Panarit, Gjabokika këtu për te, edhe Rehova. Sa fëmijë ka pasur kush? Ja, tre besati, tre kaqet mushu. Ja, i ingna që në skame. A i dhinë të sa, ja tre i ingën si vjetë. Sot mund të ngjaj utopi, nëse e krahason me gjendjen e këtyre zonave. Por dikur në vitin 1916, vetëm pak më tej në Glavë, ishte stacioni kryesor i një teleferiku. Studiuesja Jetna Albani ka detajuar në studimet e ti kohët kur gjatë pushtimit austro-ungarez në Berat vinin shinat e Hekurudhës apo Dekovilit në linjën Mali-Zi, Shkodër, Durrës, Rogozhin, Berat e më pas në Elbasan. Në qytetin e njëmbi një dritareve, a i ndalej diku pranurës e Goricës, ku niste stacioni teleferikut që ushtria e përdorte për të transportuar furnizimet e saj për frontin deri në Glavë, shumë afër nga vendi ku jemi. Në kohën e Austrisë, teleferiku Çorogjaf zbriste këtu në lagjën Dyrmishe. Sot më si më keq. Ishte më mirë në kohën e Austrisë, të thoshte plaku se tani. A na dhimset? Na dhimset sa s'ka më keq. Ka patur teleferik në kohën e lutës italo-austriake. Se më mesin furnizim vetë nga Berati dhe çoheshin në Tozha, në paraspoa ku ka qenë se vje luftimit ka qenë në lumin e Tozhajt. Pjesën dhe nga lindja kanë qenë italian, të mos flitë dhe për luftën e parë botërore. Nësa pjesa këte kanë qenë austriak. Rehova është fshati fundit i qarkut Berat. Nga këtu e mëtej një zona e Tepelenës, që sot me gjithatë është pjesë e bashkisë me Malijaj. Edhe pse duket sikur kemi rrugtuar një jetë, nga Berati deri këtu,
distanca është vetëm 34 apo 35 kilometra. Glava, fshati i parë i zonës tjetër, shuhet nga dalë në Ersirë. Në lajgjën tonë konkretisht ndodhen dhe rreth 6-7 familje. Dikur kanë qenë më shumë? Dikur kanë qenë në rreth 20, me dhe më shumë. Kur kemi hallë ose urgjencë, duhet nisemi rreth kësaj rrugë. Të ri nuk gjen asnjë, sepse e larguar. Na ta fillosh na parë, na xhadia. Shkolla, spital. Vetëm me skatë rrugë. Po nuk e interesot njerëzit. Dash e majtën të ndash e djata të flasim kështu ne. Unë së më e mente, me sheko që më tash. Në shumë vjetra, një fjallë. Kjo ka qenë rruga me vjetër që ekziston të. Pas andaj jam berë rrugët këtë që u hapë nga balë që dhe këtëja. Kjo ka qenë rruga me vjetër që ekziston të para. Se tani, beti, na më të keqet që rrugë. Rruga e vjetër nga Buzi, vazhdon më tej drejt Balabanit në përmet, Kolcyrës, e dikur përfundon të një anin. Sot, pjesa e mbetur është edhe më shkatruar se ajo që përshkruam. Për dikën që nuk e një historinë e kësaj rrugë, ajo do të dukej si gjithë të tjerat, por në fakt si shtreguam, nuk është e tillë. Askush nuk mund të thotë saktësisht se kur i ka fillesat, por të dhënat historike tregojnë e dëshmojnë vjetërsinë e saj. E po kështu, misteret e shumta që ende nuk janë zbuluar. Kjo rrugë nuk lidhet thjesht me historinë, apo vetëm me banorët e kësaj zone, por ka një vlerë shumë herë më të madhe. Ajo do t'i shërbente edhe qytetit të Beratit, duke riecuar në këtë mënyrë një lidhje shekullore të drejtë për drejtë, sot të humbur. Ky duhet jetë objektivi vetëm, i cili nuk duhet më të flejë. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.